Spiro Palli tregon kthesën e madhe që do të ndodhë në politikën shqiptare. Ministri e shtetit për marrëdhëniet me parlamentin Elisa Spiro Palli ka dhënë një mesazh të fortë, ajo quan ditën e rinisë fest kthese. Si pasaj në këtë dit, fantazmat protagoniste të komunizmit, idhujt e rem të tranzicionit, gjuhët e vrazhda që godasin kundërshtarët, duke ndotur ambientin e bashkëtesës, lufta e paskrupullt për pushtet, përçarja dhe urrejtja, do të përbuzen nga shumica e qytetarëve të vendit tonë. 8 dhjetori do të jetë feste madhe, fest kthese, ku fantazmat protagoniste të komunizmit, idhujt e rem të tranzicionit, gjuhët e vrazhda që godasin kundërshtarët dhe ndotin ambientin e bashkëtesës, lufta e paskrupullt për pushtet, përçarja dhe urrejtja do të përbuzen nga shumica e qytetarëve të vendit tonë në shërbim të së ardhmes së të gjithëve, shkrua në postimin në rrjetet sociale Spiro Palli.